Të ndëruar Sonja dhe Zotrin, ju përshëndesim dhe ju urojmë mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Dhjetra tregtar ambulant, të cilët shesin kryesisht sende të përdorura, janë mbledhur dhe kanë protestuar sot përpara Bashkisë së Durrësit. Ata ishin njoftuar për të mos dalë më në trotuare, ndërkohë që nuk ju është dhënë asnjë lloj shpjegimi se çfarë do të ndodhë në ditët në vijim. Të gjendur përpara faktit edhe në mungesë të një autoriteti për të sqaruar vendimin e marrë, ambulantët kanë vendosur të protestojnë. Në mungesë të një vendi pune, tregtia mbetet për ta i vetmi burim mbijetese, burim që tani atyre ju është mohuar. Ditën e hënë, rreth 80 tregtarë ambulantë të rrobave të përdorura kanë protestuar para Bashkisë së Qytetit të Durrësit për arsye se nuk janë lejuar që të tregtojnë si zakonisht. Ata kërkojnë që të shikohet mundësia e lejimit të punës tyre në trotuare, pasi vijnë kryesisht nga shtresa vulnerabël dhe nuk kanë asnjë burim tjetër jetese. Nga ana tjetër, atyre është kërkuar nga policia që të shkojnë në bashki për të zgjidhur problemin, ndërsa kur janë paraqitur para bashkisë, nuk kanë dhënë rrugë zgjidhje për shqetësimin e tyre kryesor, që ka të bëjë me nxjerrjen e bukës së gojës. Do të hajmë bukë, punë s'jemi, gjë s'jemi, a këtë dalim e të qesim, të hajmë bukë. Në të buhan, dhe në aira të prende në orën 3, të enë nuk do të dalim asë njerit. Se për ca nuk e dim. Një keni shqipë, të shqipë? Po. Keni paguar? Dit për dit paguar, me bilet. Asë një gjë, s'dim asë një gjë, se për licenca, për asë një gjë. Vetëm në erë në orën 3 gjysë, në lajmëruan të enë, në asë njeri. Erë në mëngjes, voqë në arkat në johë në mërëve. Asë një gjë të dhe. Ta një vim këtu, në thonë që jashtë e bashkia në kryetari. Marin telefon, nuk eshte atje, janë dy policat e bashkisë, dy pas të rendit, s'ka asë njeri tjetër. Në dha në orën, dhe me hanëm dhe dini. Erë në fuga që do asë pun geni, shmur jeni, se ku do amë, se ku do pinë, në apin drejtim, gjemi vend, ka bagu një mileka, dë mileka, se ka që një foqë. Nuk e di që do bërë, nuk e shkon atje, atje shka njëri në thanë, atje delë policia, rendit policia për shkarke, nuk gjithë, të kash. Êshtë problemi që ne vim ankohemi këtu, atë thonë shkon një atje, tani zyra djën këtu, ne këtu, ajme makinë në më kam, kush dhëtë vinë, ne atje apa këtu. Pastaj nuk në thonë se që kërkohet, nuk në thonë se që duhet bërët. Ne imi popull, kemi dhënë votat, kemi votu, që në drejtojnë, në orientojnë. Jam tregtar në këtë tregu i këtë fabrika Bukës. Para mandatit, parë, e njëtë arrenë. Mandatit dytë, e njëtë arrenë. Para mandatit në tretë, po këtë arrenë, do hajë këtë popull dhe burë. Po vdesim e për Bukër, kemi kalë mëjë me majtë. Për me shytë, nuk po dalim për me vjellë. As drogë nuk përshesim, as armë nuk përshesim, si që pa bëjtë qeveritarët tonë. Para një muaj ka filluar cikli protestave të tregtarëve ambulant në Durrës e Kavaj dhe çdo grupim ambulantësh ka nxjerrë në pa problematikat e tyre që kanë në raport me vendet e ushtrimit të aktivitetit. Shëditorja bregdetare e Durrësit, e cila pëlqehet shumë edhe nga vizitorët, vijon të jetë mbuluar nga haresa. Bregdeti është i mbushur me papastërti, ndërkohë që infrastruktura e vetë shëditores është rënuar plotësisht. Sistemi i ndriçimit nuk funksionon prej kohësh. Gjendja e shëditores është bërë shpesh objekti kronikave tona me dëshirën për të nxitur përmirësimin e saj, por në një kohë që turizmi konsiderohet i rëndësishëm, shumë pak bëhet për të krijuar atyre, si edhe vetë banorëve të qytetit, kushtet e nevojshme për të kaluar kohën e lirë. Sezoni turistiku hape u mbyll ndërkohë që gjendja e shëtitores të Aulantia, vendi ku vizitorët e shumë që vinë në Durrës kalojnë orët e mbrëmjes, nuk ndryshoi as pak. Kjo ka qenë panorama e shëtitores që në ditët e para të verës, e po kështu është edhe tani. Televizioni Adrianet, që në fillim të verës me qëllimin për të kontribuar sado pak në përmirësimin e infrastrukturës në këtë pjesë të qytetit, e ka pasqyruar këtë realitet. Televizioni Adrianet ka sjell edhe zërin e qytetarëve dhe vizitorëve, por asgjë nuk u bë, asnjë ndërhyrje rregulluese në këtë hapësirë të bregdetit të qytetit. Në këtë zonë të bregdetit mbetjet mbizotrojnë kudo. Leshteriku që depozitohet pa pushim në breg nuk është pastruar asnjëherë. Ndërkohë pa pastruar kanë mbetur edhe pa pastërtitë e tjera, shishe plastike, mbetje të barkave të prishura, qese e sende të tjera të shumë llojshme. Nga ana tjetër, edhe vetë shëtitorja mbart mangësi të shumta të cilat kur nuk u rehabilituan. Rrjeti i ndriçimit është thuajse inekzistent. Shtyllat janë prishur, një pjesë edhe janë vjedhur fare. Sistemi elektrik është jashtë funksioni, duke e bërë edhe të rrezikshëm për kalimtarët dhe veçanërisht për fëmijët. Shëtitorja bregdetare është më e madhja dhe e vetmja e tillë në qytetin e Durrësit. Ajo është edhe një prej elementëve dallues të qytetit.
por nuk është as pak në gjendje që duhet të ishte, pasi nuk kryen më funksionin për të cilin u ndërtua. Pavarësisht se gjithkush flet për rëndësinë që ka turizmi për Durrësin, deri tani për fat të keq nuk ka as edhe një plan konkret për rikonstruksionin e saj. Nëntë kroqera me 5205 turist kanë mbritur në Durrës gjatë të sezonit veror 2015. Lajmin e bëjnë të ditur burime pranë autoritetit portuan, sipas të cilit brenda këtij viti priten edhe 2500 turistë të tjerë që do të vizitojnë qytetin bregdetar. Porti i Durrës është kthyer një atraksion turistik për turizmin e kroqerave. Kjo fal dhe vlerave të mëdha arkeologjike që ruhen në tokë dursake. Sipas informacioneve të marrë nga autoriteti portual, gjatë sezonit veror të këtij viti janë ankoruar 9 kroqera dhe anije luksoze me rreth 5205 turistë gjithsej, thuajse i njëjti numër me turistë që mritën gjatë vitit 2014. Deri në fund të këtij viti është programuar mbërritja edhe 5 kroqerave të tjera me rreth 2500 turistë të tjerë në bord, që thuajse shtojnë numrin e turistëve me gjysmën e sasisë turistëve të ardhur në vitin e kaluar. Turistët që sapo prekin bregdetin Dursak ndeshin kushte mjaft të mira udhëtimit drejtësisë arkeologjike. Menjëherë pas ankorimit të anijeve turistike në kalatat qendrore të portit, udhëtarët nisën për shëtitje të organizuar në Tiranë, Kruj, Durrës apo Berat, ose vizitojnë individualisht qendrat muzeale dhe arkeologjike të qytetit bregdetar. Numrin më të madh të turistëve, afro 4600, e ka sjellë kroqira Thomson Majesty, e cila është ankoruar 3 herë në portin më të madh të vendit, ndërsa 300 turistë të tjerë kanë zbritur nga kroqira Ocean Majesty. Velira Sea Cloud dhe anija luksoze Variety Voyager në 5 lundrime drejt Durrësit kanë sjellë 300 turistë ritar gjithsej, duke filluar nga dita e mërkurë deri në fund të muajit tetor në portin e Durrësit, pritet të ankorojnë edhe 5 kroqira të tjera. Vitin e kaluar në Durrës mbërritën 16 kroqera me 5692 turistë sej. Këtë vit, sipas shifrave paraprake, ky numër pritet që të arrijë në 7705 turistë sej. Krimtaria autorit kosovar Adem Demaçi është bërë pjesë e një simpozium të organizuar në Durrës ku shkrimtarë studiues të ndryshëm dhanë mendimet e tyre për evoluimin e saj në kohë. Në fakt, ndikimi i kohës dhe i zhvillimeve që kanë ndodhur përgjatë viteve në veprën e Demaçit ishin edhe thelbi i diskutimeve. Njëkohësisht, duke ftuar edhe studiues të huaj, qëllimi i simpoziumit ishte edhe përhapja letërsisë shqipe jashtë kufinjve tanë. Në qytetin e Durrësit, në mjediset e klubit të artit dhe kulturës Sigal, është organizuar faza e fundit e simpoziumit të tretë internacional me takime me krijues nga Shqipëria. Në takim kanë marrë pjesë shkrimtarë nga Kosova, si dhe shkrimtarë poet nga Belgjika, Franca, Rusia, Spanja, Greqia e tjerë. Qëllimi i simpoziumit ka qenë kryesisht propagandimi i letërsisë shqiptare në botë. Takimi organizua si një orë përbashkët letrare. Edhe të ardhurit nga Kosova dhe nga Anglia, Franca, Spanja, por edhe shok të ndë me thanë të Durrësit, poetë dhe shkrimtarë, dikush edhe mund të flasin në fjalë, po edhe të recitojmë, si kështu e kemi planifiku sot, si pun një orë letrare, të përbashkët. Unioni Shkrimtar është një shoqatë kulturore që vepronë në Kosovë, ka disa vite, dhe ka 14 vjetë që jemi duke punuara në Kosovë, dhe qëllimi i Unionit të Shkrimtarve është që letërsia shqiptare të njihet me letërsinë tjetër në botë, në Evropë, dhe kemi bashkëpunime me njerëzit, me shoqatën ndërkombëtare botërore të rjetit frankofon, ku gjatë asaj kohës me ne ka qenë Ali Podrimja tani më i ndjerë, Ganixha Fulli pashtu tani më i ndjerë, dhe ne kemi arritur që Ali Podrimes ja bëjmë një libër në gjuhën greke, shumë për herë parë Kosova ka një libër në gjuhën greke, që e ka shpërkthyer, pastaj Ganixha Fulli është shpërkthyer nga Ministria Kulturës në Belgjikë, do më në fondin e Belgjikës, dhe jemi gjithni duke u munduar që se unë mendoj dhe ne Unioni Shqiptarë mendojnë se shqiptarët kanë letërsitë mirëfillt, mirë po shqiptarët nuk kanë deportuar jashtë trevave shqiptare, sepse jemi gjithni duke u bërë domon takime letrare i bëjmë ndër shqiptare. Ky simpozium është organizuar nga Unioni i Shkrimtarëve të Kosovës, me ndihmën e Ministrisë së Kulturës dhe Kuvendit Komunal të Prishtinës.
Gjatë një raportimi në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese, drejtori i Sekretariatit të Komunitetit Energjisë Jane Skopaç deklaroi se pa marrëveshjen me Qes, Republika Çeke nuk pranonte të jepte Shqipërisë statusin e vendit kandidat. Demokratët në sallë nuk u bindën duke theksuar se s'ka pasur asnjë qendrim zyrtar të tillë të palës çeke. Jane Skopaç konfirmoi pretendimin e qeverisë se pa marrëveshjen me Qes, Republika Çeke do të kishte vënë veton për statusin kandidat të Shqipërisë. Kreu i Sekretariatit të Komunitetit Evropian të Energjisë, Jane Skopaç, i pranishëm sot në Tiranë, ka folur edhe mbi çështjen e marrëveshjes së qeverisë shqiptare për zgjidhjen e konfliktit me kompaninë çeke Qez. Duke e quajtur çështjen të komplikuar, ai vlersoi vendimin e qeverisë për mbylljen e konfliktit me Qez me marrëveshje pa kaluar në arbitrazh. Sipas tij, marrëveshja ishte kusht që Çekia të mos vendoste veton për dhënien e statusit së vendit kandidat për Shqipërinë. Kreu i Sekretariatit të Komunitetit Evropian për Energjinë, Jane Skopaç, tha se Sekretariati i Komunitetit Energjisë ishte shumë i gëzuar që kjo çështje u zgjidh, sepse i gjithë vendi ishte peng i kësaj marrëveshje të pasgjidhur. Ishin penguar të gjitha reformat dhe çdo investim potencial nga jashtë. Të gjitha këto do të ishin akoma ekzistente nëse çështja nuk do të ishte zgjidhur. Procedura e arbitrazhit zgjat 10 vjet, kështu që them se i gjithë vendi do të kishte mbetur peng 10 vjet. Kështu që falë Zotit ju e zgjidhët këtë çështje. Skopaç shtoi më tej se ne si sekretariat ishin shumë të përfshirë në këtë çështje. Marrëveshja përfundimtare mes Qez dhe qeverisë shqiptare është nënshkruar në zyrën time dhe ishte kusht që të hiqej vetoja nga ana e Republikës Çeke në kohën e bisedimeve për dhënien e statusit të vendit kandidat. Dy orë pasi është nënshkruar marrëveshja në zyrën time, Çekia hoqi veton. Skopaç tha se mendoi se marrëveshja nuk është kurrë perfekte për të dyja palët, sepse marrëveshja është një kompromis që duhet të ketë diçka për të dyja palët. Kjo ishte një çështje shumë e komplikuar dhe kemi patur 10 raunde negociata në zyrën e sekretariatit. Megjithatë, kjo çështje u zgjidh në mënyrë të kënaqshme për të dyja palët, e në atë kohë unë isha i lumtur që ju dha zgjidhje, por tani jam i pakënaqur që kjo çështje u hap përsëri. Kreu i Sekretariatit të Komunitetit Evropian të Energjisë, Jane Skopaç, ka shtuar se duhet të jeni të kënaqur që kjo çështje u mbyll dhe ju dha zgjidhje. Në politikë, njëra palë duhet të vendosë me shumë kurajo në përcaktimin e diçkaje. E në këtë rast, jam shumë i kënaqur që qeveria pati kurajën dhe e mbylli këtë. Ndonjëherë është më e rehatshme të mos bësh asgjë, e përpasoj nuk fajsohesh, por pastaj do të jesh fajtor që nuk ke parë drejtësi ardhmes dhe besoj se ardhmja e Shqipërisë është e shkëlqyer. Gjatë fjalës së tij në konferencën e organizuar në kuadër të nismës së OKB-s 17 objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm, zëvendës kryeministri Niko Peleshi theksoi se lufta kundër informalitetit është opsioni i duhur për të arritur mirëqenie dhe qëndrueshmëri të vendit. Sipas Peleshit, qeveria ka vendosur të qëndrojë në krah biznesit të ndershëm dhe të pastrojë tregun nga konkurenca e pandershme. Kështu që opsionet e ngelura sot janë ose do të reduktojmë informalitetin i cili me sa duket, edhe me sa e dinim, me sa e din të gjithë, është trashëguar shumë i lartë, pra shumë i lartë në Shqipëri, ose të mos prekim pjesën informale të ekonomisë me përkujdesjen e mos trazimit të ujrave dhe të mos dobësimit, si që mund të mendoj dikush, të krediteve politike të qeverisë, dhe të rëndojmë akoma më tepër me taksa apo me mënyrat të tjera, me rëndesa administrative, atë pjesë të ekonomisë edhe shoqërisë që paguan, është formale, dhe opcioni i tretë do të ishte rritja më tejshme e borxhit, duke vazhduar ta transferojmë problemin tek brezat që do të vinë, që mund mos kenë lindur akoma dhe që nuk kanë bërë asnjë faj, janë totalisht të pafajshëm për të lindur me një barë të madhe në kurisë. Këtë të fundit, edhe po të duam, për të qenë fare sinqert, nuk e bëjmë dot, sepse jemi angazhuar që në fillim të qeverisë së sonë, që nuk do të rëndojmë akoma më tepër borxhin publik, nuk bëjmë dot as opsionin e dytë, pra të rëndojmë akoma më tepër pjesën e ndershme të biznesit që paguan, të rëndojmë me taksa më të larta, me detyrime më të larta, ndaj dhe kemi vendosur që në vend që të rëndojmë, të qëndrojmë aty në krah. Të qëndrojmë biznesit të ndershëm në krah dhe bashkë me të të fillojmë rrugën, që sapo kemi nisur në fakt, për ta pastruar tregun nga konkurenca e pandershme, për ta mbështetur biznesin e ndershëm
në zhvillimin, në rritjen e vetë ekonomike, që do të thot edhe rritje ekonomike e Shqipërisë, që do të thot më shumë të ardhura për qeverinë, që do të thot më shumë mundësi për qeverinë, për investime publike edhe të mira materiale për komunitetin. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i kthen përgjigje krye parlamentarit Ilir Meta në lidhje me kërkesën e dorëheqjes. Sipas Bashës, kërkesa për dorëheqje nuk i bëhet Metës si krye parlamentar, por për Metën në kohën kur ishte ministri i jashtëm dhe e mori rishfet nga lobimi për kompaninë Dia të Ismailajt. Ai njihet si shkelës seriali i kushtetutës, në disa raste ka dënuar rregulloren dhe kushtetutën, si dhe të drejtat e opozitës, ndërsa dorëheqjen e tij e kërkoi për akuzat kur ishte zëvendës kryeministër dhe ministri i jashtëm pasi akuzohet si personi që ka lobuar për Dian. Nuk ja kam kërkuar si kryetar kuvendi dorëheqjen, por për një kaos të faktuar me dokumente zyrtare, ku ka përfituar rishfet nga marrëveshja për çez. Kryetari i LSI-s, që është dhe kryetari i parlamentit, ka shprehur gatishmëri, dhe ky është momenti që nga shprehja të kaloj në vepra, dhe të njëjtën gjë, të njëjtën thirrje i bëj sigurisht edhe Partia Socialiste, edhe kreu i saj, që është kreu i ekzekutivit, të votojmë bashkërisht, sepse edhe ai sigurisht me siguri do të ketë interes të zbardhet pjesa e tij në falin apo ndarjen e 500 milion eurove, po të heqim 135-shin e Çes Dias, ku akuzat janë për ortakun e tij. Të votojmë ligjin, të hapim dritën jeshile pranisë së prokurorëve dhe ekspertëve ndërkombëtar për hetimin e aferës më të madhe korruptive në vend. Shtesën amerikane këtë iniciativë? Këto janë pyetje që ju duhet t'ia drejtoni ambasadave apo qeverive mike, por unë duhet t'ju them që për luftën kundër korrupsionit, si kundër për dekriminalizimin e politikës shqiptare, ne kemi mbështetjen e plot dhe të gjithanshme të partnerëve tanë ndërkombëtar. Meqense mund të bënim çdo pyetje, se kështu na tha nga zyra e shtëpit. Ju lutem, zoti Meta ka mbështetur edhe një iniciativë tjetër tuaj, që është çështja e dekriminalizimit. Ngjeheni komod si Parti Demokratike që DSI-ja në një farë mënyrë e ka kushtëzuar Partinë Socialiste për votat e saj për këtë çështje? Bëj komente se për çfarë kushtëzohen, për çfarë shiten, për çfarë blihen ata mes njëri tjetrit. Agenda jonë është një agendë e shpallur publike, transparente, në interes qytetar. Dhe në këtë kuptim i bëjmë thirrje çdo deputeti të kuvendit dhe çdo deputete të kuvendit të votoj listën tona ligjore, dekriminalizimin në radhë parë, hetimin ndërkombëtar të aferës korruptive në Çes dhe të respektoj interesin qytetar në reformat e tjera të rëndësishme të vendit, siç është reforma në drejtësi, duke u bërë palë me qytetarët për të luftuar korrupsionin, por jo palë me dyshen Rama Meta për të kapur drejtësinë. Hetimi ndërkombëtar në kontekst e kapur vota sipas jush? Teknikalitetit diskutoni me ekipin tim ligjor. Zoti Basha, zoti Meta është çuditur që ju kërkoni vetëm dorëheqjen e tij, por jo të kryeministrit Rama, kur në fakt afera më kuriozore që ju keni denoncuar si aferën korruptive më të rëndë është ajo e faljes së borxheve të Çes, si thoni ju. Spari, unë nuk kam kërkuar dorëheqjen e Ilir Metës si kryetar kuvendit, ndonse ai është një shkelës serial i kushtetutës, siç e ka konfirmuar dhe gjykata kushtetuese, ku parlamenti i drejtuar për tij në disa raste ka dhunuar rregulloren dhe kushtetutën e vendit, ka dhunuar drejtat e opozitës, për cilat nuk mund të reagjoksin. Unë e kam kërkuar dhe e kërkoj dorëheqjen e Ilir Metës për akuzat që janë bërë në kohën kur ishte zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm, si personi që ka lobuar dhe qëndron prapa kompanisë Dia dhe marrjes 135 milion euro të shqiptarëve nga kjo kompani. Dhe këto janë akuza që nuk i kam bërë publike unë, por i kam bërë publike avokatët e qeverisë, avokatët e ortakut ti, të cilin nuk kapës ta kërkoj prapa pemve në oborrin e selisë Partisë Demokratike, sepse e ka në krah, e ka poshtë kur është në parlament dhe e ka në krah politikisht që prej marrëveshjes së 1 prillit. Pra, kjo është e vërteta, nuk ja kam kërkuar dorëheqjen dhe nuk ja kërkoj si kryetar kuvendi, ja kërkoj sepse është një akuzë me dokumenta zyrtare të bëra publik nga mediat ndërkombëtare si personi që ka përfituar rishfet në aferën më të madhe të korrupsionit në Shqipëri. Këto janë fjalët e avokatit të qeverisë shqiptare. Dhe dua të kujtoj këtu se ky është minimumi që mund t'i kërkoj, sepse për një akuzë tjetër shumë më të pakët në shumë, ortaku i tij i sotëm jo vetëm mori dorëheqjen e Ilir Metës, por nuk u mjaftua me këtë, po i vuri dhe flakën institucioneve të shtetit.
Mbi 600 infermierë të spitalit dhe të qendrave shëndetësore në qarkun e Elbasanit janë ushtruar testimit për të verifikuar dijet e tyre teorike dhe praktike. Përgjithsisht në qendër të testit ishin pyetje që kanë të bëjnë me cilësinë e shërbimit dhe marrëdhëniet e infermierëve me pacientët. Rezultatet do të përfshihen në dosjen personale të infermierëve dhe do të përdoren nga drejtuesit e shërbimit shëndetësor për të vlerësuar performancën e tyre në punë. Si pas vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë, për testimin e infermierve, 607 infermier në qarkun e Elbasanit kanë zhvilluar testimin e tyre profesional. Baza e këti testimi ka qenë komunikimi me cëmurët dhe regulat e përdiqme të punës e infermierit në pavion. Gazmen Betja, ngarkuar nga Ministria e Shëndetësisë për zhvillimin e testimit, shpjegon se ditën e diel do të testojnë infermierët e shërbimit parsor, që shërbejnë në spitalet e rrethëve. Elbasan, Peqin, Gramsh dhe qendrave shëndetësore të fshatrave dhe ish komunave. Infermierët janë ndarë në 26 grupe dhe gjatë paraqitjes në testim, kanë patur me vete kartën e identitetit dhe librezën e licencimit të tyre. 607 infermier të shërbimit parsor në qarkun e Elbasanit, në qytetin e fshatit. Kryesisht në sot, Elbasan zhvillohet testimi i infermierëve të qendrave shëndetësore të Elbasanit, Librazhdit, Peqinit, ndërsa Gramshi i zhvillon sot në Gramsh. Pyetjet e testimit kanë të bëjnë me praktikën e përditshme të infermierëve dhe me formimin e tyre të përditshëm. Pyetjet janë të lidhura kursisht me shprehje praktike, me njohurin bazë dhe me aftësitë që ne vëritëm në punën përditshme për kujdesin ndaj qytetarëve. Pjesa tjetër e infermierëve që shërbejnë në rrethin e Gramshit do t'i nënshtrohen testimit një ditë më pas. Mbi bazën e rezultateve, Ministria e Shëndetësisë, drejtoritë e spitaleve dhe ajo qendrës spitalore Xhefer Kongoli do të kenë dosjet e infermierëve, vlerësimin e punës së tyre dhe rezultatin e testimit. Nisma për shndrimin e shkollave në qendra komunitare në qytetin e Cërikut ka nisur me shkollën nëntëvjeçare Alex Buda. Në bashkëpunim me komunitetin e prindërve, shkolla tashmë qëndron e hapur edhe pas mbylljes së procesit mësimor, duke u ofruar mundësi nxënësve për të marrë pjesë në kurse të ndryshme, ku edhe mund të zbulojnë talentet e tyre. Shkolla nëntëvjeçare Alex Buda në Cërik ka mbi 2 vjet që ka hapur dyert për komunitetin. Nxënësit në bashkëpunim me prindërit e tyre dhe qytetarë të tjerë zhvillojnë takime të vazhdueshme për dhënien e eksperiencës dhe profesioneve që ata ushtrojnë. Sipas drejtoreshës Mirela Gjanci, nga ky bashkëpunim i komunitetit është rritur edhe vetë interesimi nxënësve dhe prindërve të tyre për ta parë shkollën me përparësi dhe si vend ku të gjithë kërkojnë të tregojnë kujdesin e vëmendjen e duhur. Vitin e kaluar, kjo shkollë arriti kalueshmëri në masën 87% të nxënësve. Në çdo takim qëndrojnë edhe mësuesit kujdestar të klasave. Shkolla i hapë dyert komunitetit me një dimension të ri, një ndër 16 shkolla të qarkut të Elbasanit, është përzgjedhur edhe shkolla Alex Buda, shkollë qendër komunitare, ku një nga synimet e kësaj shkolle është bashkëpunimi prindër, mësues, nxënës, tre partnerët kryesor, në bashkëpunim edhe me drejtoritë e shkollës, drejtorinë e shkollës. Qëllimi i shkollës qendër komunitare nuk ka të bëjë thjesht me aktivitetet, por me angazhimin e nxënësve dhe jashtë procesit mësimor. Shkolla ka ndjetur e hapur deri në orën 3 pasdite. Është ndërtuar një grafik sipas lëndëve mësimore që nxënësit, domethënë ku e ndjejnë veten të aftë, te piktura, tek puna artizanale. Shkolla nëntëvjeçare Alex Buda në Cërik gjatë këtyre viteve është vlerësuar ndër më të mirat për kalueshmërinë e lartë të nxënësve në mësime. Ministri i Jashtëm Serbi Ivica Dačić ka thënë se Serbia është duke zhvilluar një betejë të vështirë diplomatike për të paraqitur pranimin e Kosovës në UNESCO. Ndërkaq delegacioni i Republikës së Kosovës, i udhëhequr nga ministria për dialog Edita Tahiri, ka udhëtuar drejt Brukselit për të marrë pjesë në raundin e radhës së bisedimeve me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian mes Kosovës dhe Serbisë.
Ministri i jashtëm serb Dačić ka thënë se Serbia është duke zhvilluar një betejë të vështirë diplomatike për të parandaluar pranimin e Kosovës në UNESCO. Dačić, i cili po merr pjesë në sesionin e 70 të jubilar të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, sipas mediave serbe, ai di është takuar me ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të UNESCO-s, të cilëve u ka thënë se trashëgimia kulturore serbe në Kosovë ndodhet në një gjendje shumë të rëndë. Megjithatë, pavarësisht kësaj, Dačić tha se ka të vështirë të pengojë pranimin e Kosovës në këtë organizatë të themeluar nga OKB, pasi sipas tij shumica e vendeve anëtare të UNESCO-s janë vende që tashmë e kanë njohur pavarësinë e Kosovës dhe rrjedhimisht do ta mbështesin edhe anëtarësimin. Ndërkohë delegacioni i Republikës së Kosovës i udhëhequr nga ministra për dialog Edita Tahiri ka udhëtuar drejt Brukselit për të marrë pjesë në raundin e radhës së bisedimeve me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian mes Kosovës e Serbisë. Fokusi i bisedimeve është vlerësimi i gjendjes në zbatimin e disa prej marrëveshjeve ku janë shënuar ngecje dhe zgjidhjet e mundshme, ndërsa temat kryesore do të jenë liria e lëvizjes, marrëveshja për njohjen e ndërsjellë të diplomave universitare, kthimi i dokumentave kadastrale dhe funksionimi i zyrave ndërlidhëse. Në takimin për çështjen e diplomave universitare do të marrë pjesë dhe ministri për arsim, shkencë dhe teknologji Arsim Bajrami. Qeveria e Republikës së Kosovës në këto takime do të paraqesë qëndrimet e saj për problemet e krijuar nga Serbia në zbatimin e marrëveshjeve në fjalë, si dhe do të kërkojë për shpejtim dhe zbatimin e plot dhe cilësor të këtyre marrëveshjeve, duke theksuar rolin e Bashkimit Evropian si mjaft të rëndësishëm për konsolidim dhe progresin e këtij procesi. Për secilën nga temat që do të bisedohen, opinioni do të njoftohet për rrjedhat dhe rezultatet e bisedimeve, paralajmërohet në njoftimin e dërguar nga qeveria e Kosovës. Presidenti i Këshillit Evropos Donald Tusk shprehu përkrahjen për rrugën integruese europiane të Kosovës. Deklaratat i bëri nga New Yorku ku u takua me delegacionin kosovar të udhëhequr nga kryeministri Isa Mustafa. Presidenti i Këshillit e Evropës Donald Tusk shprehu përkrahjen për rrugën integruese evropiane të Kosovës. Deklaratat i bëri nga New Yorku ku u takua me kryeministrin Isa Mustafa, zëvendës kryeministrin Hashim Thaçi dhe ministrin e Integrimit Evropian Bekim Çollaku. Gjatë takimit kryeministri Mustafa theksoi angazhimin e qeverisë së Kosovës për zhvillim ekonomik, hapjen e vendeve të reja të punës, reforma të gjithëmbarshme dhe fuqizim të shtetit ligjor. Sipas një komunikate të qeverisë së Kosovës, Mustafa veçoi përkushtimin e qeverisë së Kosovës për proceset eurointegruese, duke theksuar se Kosova i ka përmbushur kriteret për nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizimit asocimit dhe për liberalizimin e vizave dhe se tashmë pret finalizimin e këtyre dy proceseve, shkruan Kosova Press. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk vlersoi progresin në Kosovë si dhe hapat e ndërmarrë për zhvillimin e vendit. Presidenti Tusk shprehu përkrahje për rrugën integruese evropiane të Kosovës. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebani, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Komuniteti i prindërve me fëmijë autik kanë protestuar para selisë së Këshillit Rajonal të Puljas. Shkak është bërë vendimi për të ndërprerë ndihmën financiare për shërbimet veçanta për të cilat fëmijët autik kanë nevojë. Selia e Këshillit Rajonal të Puljas është përballur me protestën e prindërve të fëmijëve autik, të cilët kërkojnë anulimin e një vendimi për heqjen asistencës financiare për shërbimet e veçanta që kjo kategori fëmijësh kërkon. Në të gjithë Puljen numërohen afro 20.000 fëmijë autik, ndërkohë që nevojat e tyre kërkojnë shërbime të vazhdueshme. Por prindërit, të cilët kanë krijuar edhe shoqatën e tyre, deklarojnë se një pjesë e mirë e shërbimeve që u duan dhënë fëmijëve autik, që nga arsimimi e deri tek përkujdesi shëndetësor, nuk ofrohen nga institucionet publike. Për këtë arsye, ata detyrohen të drejtohen subjekteve private për një gjë të tillë, ndërkohë që rajoni i Puljas u vinte atyre në ndihmë përmes një pagese mujore. Tani pikërisht kjo pagesë për shkak të shkurtimeve në buxhet është hequr plotësisht, duke i vënë prindërit para dilemave të forta. Një pjesë e mirë e tyre nuk janë në gjendje të përballojnë shpenzimet dhe kërkojnë që shkurtimet në buxhet të mos prekin edhe këtë kategori të veçantë, për cilën shoqëria ka detyrimin të krijojë mjedisin e përshtatshëm. Presidenti Amerikan Barack Obama kthehet në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s në ankth për të grumbulluar sa më shumë mbështetje ndërkombëtare për planet e SBA-s për të përballur me kriza të ndryshme globale. Lufta ndaj shtetit të veçpallur islamik do të jetë një rol në kyç në afrimin mes Obamës dhe Putin, të cilët nuk takohen prej dy vitesh.
Siria, lufta civile dhe ndërhyrja e komunitetit ndërkombëtar në kaosin e Damaskut janë në krye të agjendës së Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në New York, e cila sot shënon edicionin e 70. Konteksti ndërkombëtar dhe prania e Vladimir Putin, i cili mungonte prej 10 vitesh, fokusojnë vëmendjen në marrëdhëniet mes Rusisë dhe Shteteve të Bashkuara. Barack Obama një ditë më parë foli për situatën e refugjatëve. Sot 60 milion burra, gra dhe fëmijë detyrohen të lënë shtëpitë e tyre, pjesa më e madhe për shkak të konflikteve në Lindjen e Mesme dhe në Afrikë. Por përpjekjet tona duhet ecin paralelisht me një punë diplomatike konstante për të dhënë fund konflikteve që shkatrojnë shoqërinë. Lufta ndaj shtetit të veçpallur islamik do të ketë një rol kyç në afrimin mes Obamës dhe Putin, të cilët nuk takohen prej 2 vitesh. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të impenjuara në bombardimet ajrore kundër vendqëndrimeve të ISIS në Irak dhe Siri. Rusia, e cila zyrtarisht kufizohet me furnizimin me armë dhe mbështetje logjistike për ushtrinë e Damaskut, për momentin ka vendosur rreth 20.000 ushtarake në territorin sirian. Putin ka theksuar edhe një herë mbështetjen e tij për homologun sirian. Ka vetëm një ushtri të lishme, dhe ajo është ushtria siriane e presidentit Bashar al-Assad. Nga kënd vështrimi i mbështetja ushtarake ndaj strukturave jo të lishme, do të thotë të mos respektosh principe ndërkombëtare të lishmërisë, që mbrohen nga Karta e Kombeve të Bashkuara. Rusia mbështet vetëm strukturat e lishme dhe ato qeveritare. Një tjetër prani domethënë se në asamble është edhe ajo e presidentit kuban Raul Castro, në një moment kur procesi për rinormalizimin e marrëdhënieve mes Havanës dhe Washingtonit po përshpejtohet. Presidenti i Shujve Maldive Abdullah Yameni shpëtoi për mrekullisht shpërthimin të një skafi, ndërkohë që bashkëshortja e tij dhe të paktën 3 persona të tjerë u plagosën, njoftoi zëdhënësi i tij. Ai shtoi se bashkëshortja Fatima u plagos lehtë në shpërthimin që ndodhi gjatë kohës së kthimit për në kryeqytetin Male. Shkaku i shpërthimit nuk dihet ende. Yamen u zgjodh president në nëntor të vitit 2013. Presidenti i Maldiveve Abdullah Yamen është shëndoshë mirë, por gruaja e tij dhe dy ndihmësit e tij janë plagosur gjatë një shpërthimi të ndodhur në bordin e motoskafit të tyre. Incidenti ndodhi në Male, i cili është edhe kryeqyteti i arkipelagut në Oqeanin Indian. Ende nuk bëhen me dije detajet, por shpërthimi u pa nga një grup me gazetar në kohën që presidenti po kthehej në Maldive pas pjesëmarrjes në peregrinazhin e Haxhit. Yamen është një figurë kontroversiale si brenda dhe jashtë vendit. Ardhja e tij në pushtet gjatë sjelljeve të vitit 2013 pati shumë kontestime. Kundërshtari i tij në sjellje, Muhammed Nasheed, u burgos me akuza për terrorizëm, gjë që shkaktoi reagime të shumta nga ana e opinionit botror. Amal Clooney, e shoqja e aktorit hollywoodian George Clooney, e cila është edhe avokate të drejtave të njeriut, bëri thirrje për sanksione ndërkombëtare ndaj presidentit Abdullah Yamen. Ministri Muhammed Hussein Sharif në një prononcim për mediat u shpreh se ende nuk dihet nëse bëhet fjalë për një shpërthim me eksploziv apo për një defekt në motorin e mjetit lundrues. Motija i shtoi se presidenti ndodhet në spital për t'u gjendur pranë gruas së tij, e cila është jashtë rrezikut për jetën. Një prej ndihmësve të plagosur ndodhet në gjendje të rëndë pasi ka marrë dëmtime serioze. Në ditën e fundit të vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara, Papa u takua të dielën në mëngjes me 5 viktima të abuzimit seksual nga klerikët. Zoti qan, tha Papa në një mbledhje të peshkopëve, unë angazhohem për një mbikëqyrje të kujdesshme të kishës për të siguruar se të rinjt janë të mbrojtur dhe unë premtoj se të gjithë ata që janë përgjegjës do të mbajnë përgjegjësi. Papa Francesku i dha fund vizitës së tij 6 ditore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një mesh të madhe në Filadelfia. Ai bëri thirrje për unitet dhe dashuri familjare, ndërsa mijëra njerëz u mbrodhën për të dëgjuar fjalën e tij. Më herët kreu i Vatikanit u lut së bashku me një grup viktimash të abuzimeve seksuale në fëmijëri, të cilëve i than se Zoti i qan për vuajtjet e tyre. Papa deklaroi se antarët e kishës që kanë abuzuar me fëmijë do të përgjigjen për krimet e kryera, megjithatë shumë të mbijetuar të abuzimeve janë të zemëruar me mënyrën se si Vatikani është përballur me këto akuza. Sfida urgjente mbrojtjes së shtëpisë son përfshin edhe përpjekjen për të bashkuar familje njerëzore në kërkim të zhvillimit të përgjithshëm, pasi ne e dim se gjërat mund të ndryshojnë, deklaroi Papa, i cili e mbylli meshën duke u kërkuar besimtarve që të luteshin edhe për të. Mediat amerikane shkruajnë se Papa rinovoi angazhimin e tij për të luftuar abuzimet seksuale brenda kishës, ku viktimat të marrin drejtësi dhe fajtorët të dënohen. Por grupet e të drejtave të njeriut shprehën skepticizmin e tyre për fjalët e Papës dhe mundësinë reale për të sjellë ndonjë ndryshim. Në qershor, Papa miratoi krimin e një gjykate për të shqyrtuar rastet e peshkopëve që janë akuzuar dhe kanë fshehur abuzimet seksuale të fëmijëve nga priftërim pedofil. Vitin e shkuar OKB kritikoi rënd kishën se ka dështuar në eliminimin e abuzimeve dhe që ka lejuar mbulimin e tyre.
Me një pjesëmarrje rekord e cila kaloi edhe zgjedhjet e 2012-s, Katalunja votoi të dielën në zgjedhjet lokale të cilat do t'i hapnin rrugë shpalljes së njashme të pavarësisë. Partitë pro-pavarësisë kanë mazhorancën absolute, duke fituar 72 nga 135 vendet në parlament. Dy partitë separatiste, të cilat kanë bashkuar forcat në këto zgjedhje, synuan të fitojnë shumicën, pasi kjo do t'u lejonte të deklaronin në mënyrë të njashme pavarësinë nga Mbretëria e Spanjës brenda 18 muajve. Pavarësia e Katalonjës tashmë është një horizont që po afrohet shpejt. Partitë pro-pavarësisë fituan zgjedhjet rajonale. Partia e presidentit të ndërgjim Artur Mas nuk ka marrë mazhorancën absolute dhe duhet të bëjë aleancë me grupin tjetër politik pro-pavarësisë në mënyrë që të kontrollojë parlamentin rajonal. Por fitoria është e pastër. Fitoi poja, por edhe demokracia. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, pasi janë dy fitore në një. Me këtë legitimitet, me një pjesëmarrje të tillë dhe me mazhorancën absolute në parlament, me më shumë qytetarë që votuan për pavarësinë se sa ata që votuan kundër, tashmë kemi të gjitha të dhënat dhe asnjë justifikim për të çuar deri në fund mandatin demokratik që na u dha nga populli katalanas. Pavarësisht triumfit të dukshëm, partia e Masë kishte reklamuar atë proces zgjedhor si një referendum popullor për pavarësinë. Por pavarësisht deklaratave, me më pak se 48% të votave, Qeveria e Madridit do të ketë një argument të parë për të kundërshtuar legitimitetin e këtyre zgjedhjeve, të kuptuara si vullneti popullor për t'i thënë lam të mirë Spanjës. Miliona vetë në të gjithë botën kanë shijuar eklipsin hënor që është shoqëruar edhe me fenomenin e superhënës. Eklipsi që i dha një ngjyrë të kuqe hënës është parë në Amerikën Veriore dhe Jugore, Afrikën Perëndimore dhe Europën Perëndimore. Eklipsi i plotë hënor, që njihet edhe si hëna e përgjakshme, ndodh kur hëna arrin në pikën më të afërt me Tokën, çka e bën të duket më e madhe dhe më e shndritshme. Një fenomen i tillë i dyfish nuk ishte shijuar që në vitin 1982 dhe pritet të përsëritet në vitin 2033, ndërsa eklipsi radhës hënor do të ndodhë në vitin 2018. Nga Amerika në Indi duke kaluar më pas drejt Europës e më pas në Afrikë, turma kureshtarësh kanë kundruar me endje gjatë mbrëmjes së djeshme ngjyrën e kuqe të hënës së përgjakur. Për më shumë se një orë duke nisur nga ora 2:11 minuta, ata kanë parë një spektakël të jashtëzakonshëm, të një hëne të veçantë, të një përmase të madhe dhe të shndritshme, e ngjyrosur me të kuqe. Një pjeshkë e pjekur për disa dhe një rubin për disa të tjerë ishte perceptimi i saj. Kjo hënë e përgjakur është rezultati bashkimit të rrallë të dy fenomeneve astronomike. Në orët e para të ditës së sotme, hëna ishte në atë pikë të orbitës ku një trup qiellor ka distancë më të vogël nga planeti Tokë. Ajo u shfaq rreth 30% më e shndritshme dhe 14% më e madhe. Për më tepër, Toka ishte vendosur në mënyrë perfekte në vit të drejtë me hënën dhe diellin, duke shmangur kështu hënën, e cila nuk prodhoi dritën e saj, drita që ajo merr nga dielli dhe që i jep normalisht ngjyrën e bardhë. Ka qenë gjithçka të nderuar teleshikues për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni kretësisht fala si dhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit të gjithëve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Shikim të këndshëm programacionin të vijim bashkë me Lupafshin.